Po, përshëndetemi. Pra, aktualisht ti je në Zveçan. Si paraqitet situata? Po, ashtu është. Unë jam shumë afër pra fshatit Bajnc këtu mbrapa meje ku gjendet shumë pak metra larg nga këtu nga që paraqitej. Pra, situata tashmë është aktualisht e qetë. Policia e Kosovës, siç mund ta shihni edhe mbrapa meje, janë pra në rrugën aty e cila të shpije për në fshatin Bajnc ku në edhe gjendet aty pra manastiri ku dje pra një grup tashmë të cilësuar terrorist kanë shtënë me armë zjarri ndaj policisë e Kosovës, ku fatkeqësisht pra afrim bunjaku në fakt rreshteri i policisë e Kosovës mbeti i vrar pas të shtënave të armëve dhe gjithashtu kanë mbetur dy zyrtar policor të Kosovës të plagosur, të cilët tashmë shëndeti i tyre është jashtë rrezikut për jetë dhe janë liruar edhe nga emergjenca. Në fakt vlen të theksohet se policia e Kosovës sot ka gjetur edhe një trup të pajet pra të grupit, në fakt një pjesëtari të grupit terrorist i cili ka sërmuar policinë e Kosovës dhe numri të vdekurve tashmë ka shkuar në 4. Sot gjithashtu janë 6 arrestuar, kemi 3 të tjerë të plagosur dhe 4 pjesëtar të tjerë të arrestuar, të cilët pra përmes radiolidhjeve kanë bashkëpunuar me grupin i cili ka qenë brenda manastirit gjatë momenteve të sulmit ndaj policisë së Kosovës, të cilët në fakt edhe kanë qenë të armatosur rënd me armë dhe municione të ndryshme dhe policia e Kosovës ka arritur që të njëjtit pra të në fakt i neutralizon. Gjithashtu sot e kemi pasur edhe një konferencë për media nga ministri i punëve të mbrëmshme Gjelal Spesja, gjithashtu edhe drejtori i policisë së Kosovës, ku kanë prezantuar në kampin Belvedere, i cili është me emrin e heroit Enver Zymeri, pra i cili edhe ai pra kishte rënë heroikisht, në fakt edhe ai kishte rënë heroikisht gjatë detyrës së tij në pjesën veriore të Kosovës, kur kanë qenë duke u ballafaquar me disa grupe kriminale në pjesën veriore të Kosovës. Lajmi i fundit pra i cili tashmë aktualisht është se pelegrinët pra të cilët kanë qenë brenda manastirit të ngujuar dhe të rrethuar me grupin terrorist të cilët kanë sulmuar policinë e Kosovës, tashmë janë larguar nga aty nën përcjellin e në numrit të madh të veturave të Euleksit dhe tashmë të njëjtët janë duke u dërguar për në fakt në Beograd nga atje edhe kanë ardhur në pjesën veriore të Kosovës. Gjithashtu policia Kosovës gjatë konferencës për media ka bërë të ditur se gjatë prezantimit arsenal armësh kanë shpalosur edhe një hartë aty ku ka qenë gjithë plani pra i këti grupi se si të sulmohet policia e Kosovës. Gjithashtu janë gjetur dokumente të ndryshme, në fakt të cilat kanë qenë dokumente të Serbisë, gjithashtu janë gjetur edhe uniforma të ndryshme të prodhuara në pjesën, domethënë në Beogradin zyrtar, dhe gjithashtu çfarë është potencuar dhe është më rëndësishmja është se ministri i punëve të brendshme Gjelal Spesja ka thënë se gjatë kontrollit pra të veturave dhe konfiskimit të gjitha këtyre pajisjeve janë gjetur edhe dokumenta me emrin e tashmë të kërkuarit dhe i cili është në listën e zezë në fakt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Milan Radojčić, i cili është edhe i kërkuar pra nga institucionet e drejtësisë së Republikës së Kosovës, dhe dyshimet janë se pra edhe ky është i involvuar në rastin pra të djeshëm, i cili pra dyshohet se është edhe një lloj organizatori, apo edhe dyshohet në fakt, siç e tha edhe ministri Sveca, se mund të këqen edhe pjesëmarrës vet personalisht atë. Benhar, shumë shkurt edhe një pyetje të fundit, a ka një angazhim të shtuar të forcave të policisë, një prezencë të shtuar të forcave të policisë aty ku janë? Në fakt situata duket e qetë nga ajo çka unë arrit të shoh pas teje. Po, Viola, ashtu është. Në fakt, në brapa me, këtu është situata shumë e qetë. Policia e Kosovës janë duke qëndruar dhe janë duke kontroluar çdo veturë apo personi cili tenton të vazhdon në rrugën pra e cila të shpije për në fshatin Bajnc, ka tjetë tek manastiri, dhe po kontrolojnë çdo veturë. Në fakt, numër më i shtuar i policisë e Kosovës, Kforit, Euleksit,
Gjithashtu ka hetues të ndryshëm, janë është edhe prokurori i prokurorisë speciale të Republikës së Kosovës në vendin e ngjarjes atje ku janë duke e kontrolluar manastirin, por është duke u kontrollu, janë në fakt duke u kontrolluar edhe të gjitha shtëpitë përreth manastirit, të cilat pra dyshohet sipas informacioneve se ato janë përdorur nga ky grup terorist që ti shfrytëzojnë ato si për në rreth planit të tyre të cilin e kanë pasur pra për të sulmuar policinë e Kosovës dhe dyshohet se edhe në këto shtëpi mund të ketë armë të cilat janë vendosur brenda tyre, gjithashtu janë duke u hetuar edhe personat pra pronarët në fakt të shtëpive për rreth manastirit dhe duke u intervistuar nga policia e Kosovës, gjithashtu prokurori dhe hetuesit të tjerë, në rase të njëtit pra mund të kenë bashkëpunuar me këtë grup terrorist. Benhard, falenderoj. Falenderoj shumë, Jol.